jeton, do doja dia cila studio që qenë më shumë, e imja vaj këti. Po e jotja moja, dihe taj mua beta. Cili gazetar ju pëlqen më shumë, unë apo ai? Po ti mojeni, ti e ti, rejmë ti e mojeve. Po fjalin, ju e son, ju personalisht beson, ju kushe do të më bukur. Po ti e thua mojeni, ti e thua. Tjetër gjë, i tjetër gjë ti, kupton, më zoqë se. Ta mi lirat mua pese në këtë njërë, si të shajte. Mi mbrëma dhe më falni për vonesën, por kishtë shumë. Nuk ka problem. Po s'ka problem se ty ta bëjmë halal në oti gjendri. Për emisionin të ndja vlenë që të presësh. Êshtë hera e parë dhe fundit, Evi, që bie dakord me ty. Kjo është e vërtet, a ishtë një gazetar shumë i mirë edhe nuk mërzitet asë kur i vërtet. Je një shplako. Jo, pra jo, për që shkjo da një drile like se na fike. Po jo pra, për që shkjo, për nuk mund të jeni kështu, duhet jeni që ndruaj shumë në atë që thoni. Apo kështu e bën ju, në zdojmë se ka një që shkone e drinës bërë aresit. Morë, zonajni, ju lutem në alini që t'jave mendimin tonë. Po jeshtë të njështë të apëja, po të ta fillojnë misionë apë jo. Dhe fillojnë misionë apë jo. Po, po, po ta fillojnë pa tjetër. Në mbrëma gjithë e sungu si. Njërë, quno, se kjo karitja nuk është përplozur, qotën. Jo, jo, unë nuk qohem sepse unë jam gazetar i emisionit dhe nuk lëbiz nga bëndi. Ti nuk e gazetar, vla, po me që sonë e minat festive, unë po të lëtërish që të mësor qash gazetaria vërtet. Mirë? Në fakt po të lëhun ty, po gjithë sesi, me që jemi në këtë mbrëmje festive. Oke. Ore, si ka mundësi që në gjani ka qumë një të dy, e? Jo, jo, këtu ka gjish Sorosi, ka gjish Sorosi për këtë klonim, jam shumë e sigur për këtë gjë. Foltoria do mblidhe, do të api shpres, jo, më të gjoj, ju lutem të rinë fund. Ju lutem, një sekund, tani, një sekund, të lutem, mos filloj me teorime, konspiracione pa filluar, okej? Grida, ti mos e ngri zërin, se kur fiken kamera, të fletë ndryshe. Se ndryshe shme tyke me mua në kushpare, ndryshe mua ka e nga karidja. Gati, okej? Zoja Zotrin, për shëndetje, ja kur i takojemi në këto moment festiv dhe në këto situatë politike shpërthyese në visionin tim qelur. Eli, që po... Jo, ndjes, më falë, Endri. Po, lere atë të shkretën se ka zakon profesional. Jo, pushati, lire ma, pushati, jo. Një mbrëma të ndërruar të leshikues, unë jam Endri Gjafo, do t'jemi bashkë sonte në emisionin Log. Në emisionin Lag dhe unë jam Gjendri Afo. Që është këllat një? Log, shiko, Logu i burrave, vendi ku burrat ku vendojnë dhe me pikë për para, dhe me shpjesa pare fjales logik, ku argumentat përplasen me logik, njerëzit konfrontohen me logik. Lag është vendi ku burrat bëhen qudë në djerës nga pyetjet e vështira që ju bëj unë, sepse jam gazetar, apo jo? Faleminderit. Po jo, për lagi me shampanje, mirë, okej. Vazhdojmë me të skuarit, vazhdojmë me të skuarit, dhe të pasjasim. Të dashur mi sonte në studio si përfaqësues të politikës, kemi zonjën Evi Kokalari dhe zonjën Duma, Grida Duma. Dhe gjithashtu kemi dhe zotin Eni dhe zonjën Bushati. Po mos në rrimë më bërë, po mos në rrimë më bërë. Po qarë është këmë më bërë, unë dërhypur të dua, sepse unë jam gazetar, more vesh, apo jam gazetar. Shkefajti, mirë. Okej, tema për sonde të nërruar të rishikues është tranzicionit 38 vjeqari, cili ende nuk kam barua, është një tranzicion traumatik dhe i pafundëm. Pra, pyetja është kjo. Kur do të mbaroj kjo transicion dhe kur Shqipëria do të hyjë në një epokë europiane? E shikoni, pra që jam gazetar? Shqipëria ka nevoj për energji të reja. Ka nevoj për gjak të ri politik, si Sali Berisha. Për këtë gjak të ri e kam fjallën. Vetëm me Sali Berishën, ne mund të kalojmë të prag të tranzicionit. Vetëm atë, me asë kënd tjetër, është i gjak i ri. A i prag i tranzicionit mund të ka përzet vetëm me Bashën, sepse Berisha, moj zonjë, është një mbetje komuniste dhe është e vetëmja arsye pse vazhdojnë këtë tranzicioni pa fundëm. Gjepur, kushe tha këtë, gjepur. Kushe tha se ju jeni ata që të prekni me dorë. Ju të prekni me dorë që të prekni me dorë. Ju të prekni me dorë që të prekni me dorë. Bravo, bravo. Oke, një sekund. Oke. Zonja Duma, falë. Kur e zbuluat që Zoti Berisha është i tilë? Kur? Se, keni menduar ndryshe dikur për të. Më përpara. Keni thënë fjalë të tjera për të. Po pra. Unë nuk përgjigjem. Unë nuk përgjigjem. Përgjigjemi në foldore atje. Oke.
Nuk... Shkoj ku mua dhe të bushat. Nuk ka mundësi. Po qa të themu njus, po në alini të themi as një fjallë tani, cila është tema dhe ne të flasim këtu. Po të lutem shumë, kjo tjetra thot... Zonja Duma tha që a ishë kryetar trim dhe legjitim. Kush është kryetar trim? Basha, po po të jetë kryetari këtyre trim, unë jam Flori Mumajesi tani. Qa të themu? Se i bje një sekund, po të lutem të flasim tani. Qa po flasim? Se kryetari... Kryetari këtyre është një kalama edhe këta janë qilimi që i ven nga mbrapa. Jeni një parti e marë fund, ka që po themu, nuk do vini kur në pushtet. I keni hapur rrugramës. Ta qatë, qaka. Jo, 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 nuk nga ka rrigja s'kerën ti, okej? Tari, kujdes, kujdes bushat se ajo të re dhe respektoni njëri tjetrin sepse unë jam gazetar. Më bolë tani me këtë se bërë e bosë. Bra, bra. Eni, më falj një sekund. Eni, qa mendimi ke për transicionin? Jo, Endri, unë nuk jam mësuar të përgjigjem, sepse më gjithmonë përgjigjen. Madhja më rrinë lepe më rrinë. Me që ato, unë besoj, unë personalisht besoj që çdo popull ka qeverisjen që meriton. Transicioni. Po, kjo është për duar trokitur, Eni, bravo. Transicioni, transicioni, do vazhdoj të zgjas për aqë kohë, sa do zgjas padia dhe militantizmi i verber. Sepse kur ne falim vjesit, bota s'ka për t'na falur ne. Bravo. Sak. Po, e ka, e tha. Atere, zonja dhe zotrin, këtu mbaron në lokë për sonte, ju kujtoj që lokë vjen sërish të hënën, dera tere bashk miru pafshim. Bashk miru pafshim edhe bashk me gazetarin më të mirë në Shqipëri që eksiston, sepse unë jam gazetar, natë në mirë dhe... Edhe ti mua mos më thua...